Historia prekëse që nuk dihej për renë Shkurtes. Ahengu i familjes Behluli ishte top tim gjatë kohës sa u martua djali i Shkurtes. Martesa e djalit të këngëtarës zgjoj shumë interes dhe u përcol në rjetës sociale e në media. Bashkëshorti i këngëtarës Shkurte Feza, Hajrushi, foli me shumë për raportin me nusën e djalit. Ai tregoi se ai e sheh si vajzën e tij, duke e konsideruar raportin me erzën si prindër vajzë. Hajrushi, mes tjerash duke fulur për edukatën e lartë dhe qetësinë e erzës, ndau një tjetër detaj të panjohur më parë. Ai zbuloi anën prekëse dhe emocionale kur foli për familjen e erzës, e cila është në mesin e shumë familje shqiptare të prekura gjatë luftës nga Serbia. Në moshë të vogël, gjatë luftës, Erza ka humbur babain. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.